Po jemi duke diskutuar, ndjes, mund të ndryshoj tematikë edhe pse lidhet 100% me Wuhanin në një farë forme, po dhe me Suedin. Suedia është vend i çuditshëm dhe me sa di, nëse më lejon ta ndryshoj shkurtimisht Ervin tematikën, mbas dashurisë, di që thuhet, si thashë them, që pijet një cigare dhe Suedia së fundmi ka organizuar, le të themi, një maraton seksi, një jo dashur, alternative për të parë dashurin live. Kampion. Kampionat seksi. Mas një seksit mirë gjithmonë nevojitet i cigare, është shpreha. Dhe ne Suedia pa organizu një kampionat seksi, i cili do jetë tani në muajin qershor, ku 20 çifte do marrin pjesë. Do ke edhe një audiencë të gjerë, pra një do jenë shumë bileta që do shiten dhe edhe ata që do marrin pjesë do jetë live, pra do jetë një spektakël live. Që njerëzit do ta shohin fizikisht. Eksakt. Kanë fillu 6 shitje të bileta. Parashikohet origjinë në cigare, ama ndërkohë që shohin 20 çifte që bëjnë dashuri. Maksimumi snusin. Jo, nuk pinë cigare. Normalisht cigare mbetet e ndaluar. Ervin, po kush është qëllimi? Jam kurioze se me sa di është një nismë që ka shkaktuar jo pak polemika e diskutime. Po qëllimi është reality show? Një show. Reality show? Është një thymje tabuje, sepse Suedia shuhet për thymje tabuje. E drejt. Dhe mos të harrojmë që